Përshëndetje të dashur miq, mirë se u takuam në këtë mësim të ri të programit Access, një mësim në vazhdim të seksionit të mësimeve mbi formularët, pra mbi format e programit Access, dhe tema sotme, siç e shihni edhe nga titra, titullohet vetitë e formularit ose vetitë e formave, mund thoshim ndryshe. Të gjitha mësimet që kanë bënë me format janë mësimet më të rëndësishme të programit Access. Pasi pikërisht çdo përdorues në databazet haset pikërisht me formularët. Si ashtu si dhe mësimet paraprake dhe këtë mësim është një rëndësie mjaft të veçantë, pra shumë i rëndësishëm, jashtëzakonisht i rëndësishëm, dhe është një mësim që i përket më shumë hyn në kategorinë e përdoruesve të avancuar, pra dhe zhvilluesve të databazeve që kanë një nivel të avancuar. Pasi, si që dhe do të shojmë, në këtë mësim do të shojmë mjaft veçori, cilat mjaft veti, përsa i përket formave, që bëjnë të mundur kontrolimin dhe përdorimin e tyre sa në një mënyrë sa më efikase. Le të shojmë konkretisht, atëherë, vetit e formularit, përsa i në shërbejnë këto. Për rregullimin e pamjes së përgjithshme të formularit, ne mund ta shkruajmë pikërisht këtë gjë për e pamjes. Po shkruaj pa për shpeci pune, e pamjes së përgjithshme pra për rregullimin e pamjes së përgjithshme të formularit përfshirë edhe madhësin, pozitën dhe shumësit e tjera pra përfshirë edhe madhësin presje, pozitën, përfshirë edhe madhësin, pozitën dhe shumë hollësitë të tjera, dhe shumë hollësitë të tjera, lidhur me të, shfrytëzohet fleta e vetive. Fleta e vetive, ne në anglisht i themi properties, pra në anglisht fleta properties. Mjaft e njohur kjo. Pra për rregullimin e pamjes së përgjithshme të formularit, përfshirë edhe madhësinë, pozitën si dhe shumësitë të tjera, lidhur me të, shfrytëzohet fleta e vetive, ose në anglisht properties. Si e marrim ne këtë për ta paraqitur në ekran atë? Për ta paraqitur në ekran këtë fletë, duhet të selektohet formulari. Pra, ky formular do të selektohet kur ai është në modin për dizajnim. Pra, selektimi ka të bëj ose duhet bërë kur ai është në modin për dizajnim.
për rregullimin e pamjes së përgjithshme të formularit, përfshirë dhe mansin, pozicion dhe shumë mosit të tjera, lidhur me të, shfrytëzohet fleta evitive, ose në anglisht properties, për të paraqitur në ekran këtë flet, duhet selektohet formulari, selektimi duhet bërë kur ai është në modin për dizajnim. Si bëhet ky selektim, ose si paraqitet kjo fleta e veçorive? Atëherë, ne mund thoshim kështu, formulari, selektohet, formulari selektohet, nëse mimi klikohet katrori i cili gjendet në këndin e majtë, nëse me mouse, ose në shqip mimi, në anglisht big mouse, do të klikohet në cepin e majt ose në katrorin e majt mund thoshim kështu në katrorin e majt. Lart ti, ne mund të thoshim në klapëra, pra katrori që lishit në këndin ku pritën vizohet horizontale me vertikale, pra vendi ku pritën vizoret vertikale dhe horizontale. Dhe horizontale. Formulari selektohet nëse me mi, po vendi ku pritën vizohet vertikale dhe horizontale. Kjo është një mënyrë, pra ne po themi këtu mënyra e parë, yll, mënyra e dytë, ose mund ta bënim tamam, një ndër mënyrat. Mënyra e dytë mund të ishte mënyra e dytë do të jetë duke shtypur F4, tastin F4, duke shtypur tastin F4 dhe mënyra e tretë duke në menun Design menu pikërisht komanda properties, duke klikuar të properties në të treja mënyrë ne dalim pikërisht e njëta dritare. Pra është fare e qartë, të treja mënyrët janë të shpjegura me fjalë, pra ne do të shikojmë konkretisht me veprime se si mund të përfitojmë këtë gjë. Atëherë shkojmë në programin ton Access te skedari jon biblioteka. Ne kemi një database. Ne mund themi programi biblioteka. Kemi thënë që database-et nuk janë gjë tjetër, janë programe. Pra ne këtu kemi një program dhe do të shikojmë pikërisht vetitë një formulari dhe kemi lënë tek formulari kategoria librat. Po të jap topjo klik te ky formular, shohim që neve na del në pamjen full screen, pra në të gjithë pamjen, ky formular na del pikërisht në këtë pamje dhe në këtë pamje unë shoh në mënyrë mjaft estetike tani për tani, sepse akoma formulari ynë nuk është kompletuar me të gjithë elementet e tij, për shembull me butona, që të shohim mësimin tjetër, por gjithsesi është paraqitur në mënyrë mjaft estetike. Atëherë për të kaluar në modalitetin design view, modin design view, një mënyrë është duke i bërë restore, për shembull ti formulari, ja jemi restore dhe këtu kemi pamjen e programit, jemi te kategoria librat dhe
mund ta mbyll pikërisht këtë dhe kam përzgjedhur pikërisht këtë formular, kategoria librat. Klikoj me butonin e djathtë dhe zgjedh opsionin Design View. Kjo është një nga mënyrat. E mbyll mënyra tjetër. Ose mënyra tjetër është në formularin e hapur në pamjen full screen, pra në të gjithë pamjen e ekranit, klikoj me butonin e djathtë në listën e komandave të menus rënëse, do klikoj të opsionin Design View. Dhe dalë pikërisht në të njëjtën gjë. Atëherë, po të shkoj tek mënyra tona, për të marrë pikërisht fletën e vetive të këtij formulari. Ne shohim që fleta e vetive ne kemi të shfaqur Property Sheet. E mbyll. Atëherë, selektori katrori në të majtë të formularit, vizorja horizontale me vizoren vertikale, pritën në cepin e majtë, dhe kjo këtu, atëherë po të jap pikërisht topi klik te kjo pikë, te ky katror dhe ky quhet pikërisht selektor i formularit. Topi klik te selektori i formularit. Menjëherë neve na përftohet dritarja ose fleta e vetive Property Sheet. Jan pikërisht këto veti me 5 skeda kryesore: format, data, event, other dhe all. Format, data, event, other dhe all. Pra kjo është mënyra e parë. Kjo do të ta mbyll pikërisht këtë fletën e veçorive. Shojmë mënyrën e dytë, është duke shtypur tastin F4 nga tastiera. Ne e marrim pikërisht këtë gjë duke shtypur F4. Shtyp tastin F4 dhe shojmë që përsëri na përftohet fleta e veçorive ose fleta e vetive Property Sheet. Nuk mund të ketë asnjë objekt, qoftë raport, qoftë formular, kuptim pa fletën e veçorive. Veçorit apo vetit e formularit është një element jashtëzakonisht i rëndësishëm. Mund themi shumë profesional dhe përdorimi i tyre tregon një profesionalizëm mjaft të lartë te ata që zhvillojnë database. Japim double click. Pra Property Sheet, mënyra e dytë F4 Property Sheet dhe mënyra e tretë duke shkuar, pra jemi në tabin Design, në menun Design, ne shkojmë pikërisht tek komanda Property, buton, pra komanda Property Sheet. Po të klikoj këtu, ne dalim përsëri te njëjta gjë. Pra kjo është mënyra e marrjes së fletës së vetive me Property, të fletës së vetive Property Sheet me të treja mënyrat. Besoj se atëherë le të shohim me radhë pikërisht disa veti kryesore tek se cila skede vetive të format, të data, të event, të other dhe të all janë gjitha vetit. Pra all janë gjitha vetit e fërmledhura, ne do shikojmë vetit kryesore, disa vetit kryesore të se cila kategori ose të se cili opcion, themi ndryshe. Shkojmë në prezentimin tonë. Atëherë, i marrim me radhë gjitha këto kategori. Po i marrim me radhë te kategoria format ose opsioni format. Skeda format mund themi ndryshe. Shkruajmë opsioni format. Opcioni format. Në opcioni format ne do shohim disa kategori kryesore, si që janë për shembull kategoria e parë caption, kategoria e parë caption, kategoria e parë caption dhe bëjmë një formatim më të mirë. Atëherë tek opsioni format ne shohim fillim fare vetit, disa veti në tek opsioni format. Bile mund ta zgjerojmë pak këtë. Disa veti tek opsioni format. Vetia e parë shikojmë pikërisht caption,
ç'është kjo vetë caption, atëherë shkojmë në formularin ton, ne kemi hapur formularin kategoria librat, ashtu siç veprojmë tek një formular, nuk mund veprojmë tek secili formular që kemi krijuar. Deri tani nuk e kemi plotësuar tamam të gjitha database-in, por kemi arritur deri te formularët dhe por duhet të them se kemi bërë një pjesë shumë të rëndësishme të këtij database-i, mund të themi pjesën kryesore. Le të shkojmë ç'është kjo opsioni caption, atëherë në opsionin në fletën property sheet në skedën format ose opsionin format, ja ku është caption, ne këtu meqense kemi fusha që i përkasin objekteve të ndryshme, caption zakonisht te caption shnohet emri i formularit, me cilin identifikohet ai dhe në të cilin regjistrohen pikërisht të dhënat që ne fusim. Ne këtu mund të vendosim një emër të këtij formulari, ne për shemb zakonisht emri me cilin është regjistruar vetë ky formular, unë mund thosha për shembull kategoria librat, e mira është të përdor shkronjat në vadet vogla dhe njerë mund thoshja kategoria librat mund vendose një vi form ose direkt nisë me shkronjë të madhe, formular. Përdo ata që quëtë vetia e famshme kamel në rasin tonë, kombinimi shkronjave të mëdha me vogla për çdo fjalë që është e veçuar nga tjetra, do nisim me një shkronjë të madhe. Kjo është një mënyrë e mirë për të identifikuar kategoria librat formular. Kështu e kam emërtuar pikërisht që kam një kapitull të formularit. Record selector. Atëherë, ky është formulari identifikohet me këtë. Atëherë, shnojmë vetinë e dytë. Vetia e dytë un po marr record record selectors. Ç'na tregon kjo veti? Në kornizën përkatëse ne mund të zgjidhim dy opsione. Shkojmë pikërisht zgjem vetin record selectors. Jemi pikërisht tek dhe njëherë thashtë vetia format tek opsioni format, ja ku i kemi record selectors. Atëherë këtu na ofrojnë dy opsione, yes ose no. Nëse në kornizën përkatëse zgjidhet opsioni no, para fushave të formularit të ekzekutuar nuk do të figuroj hapësira në të cilën paraqitet tregusi i fushës aktuale. Për shembull, që është një shigjet me zezë. Nëse unë do shkoj te form view, shohim që këtu nuk kemi asnjë hapësirë dhe nuk kemi asnjë tregues me shigjet të zezë. Kjo tregon që neve na është fshirë kjo hapësirë dhe nuk kemi tregues me shigjet të zezë. Për faktin e thjesht, sepse tek vetia record selectors, neve këtu kemi zgjedhur pikërisht opsionin, kemi zgjedhur pikërisht opsionin no, pra na afrohen dy opsione, yes ose no, kur ne kemi zgjedhur pikërisht opsionin no. Besoj se është e qartë kjo gjë. Shkoj edhe një herë, klikoj me butonin e djathtë, zgjedh opsionin design view. Në qoftë se unë përsëri tek kjo veti record selectors do zgjedh opsionin yes, shkoj pikërisht në form view, atëherë vëmë re që hapësira në krahun e majt është shtuar dhe këtu kemi shigjetën e zezë që është treguesi i çdo regjistrimi në formular. Pra besoj është e qartë kjo vetia record selectors. Shohim një veti tjetër. Atëherë shohim pikërisht vetin tjetër, një veti për shembull shumë e rëndësishme do ishte navigation buttons. Atëherë butonat e navigimit mund t'i shfaqim ose jo, ose mund të lëmë atë këtë duam ne. Navigation buttons. Edhe kjo është një veti shumë e rëndësishme. Le ta shohim të veti. Shkojmë pikërisht në fletën
në fletën property sheet, në design view, në fletën property sheet, në seksionin ose opsionin format, në këtu mund të shohim pikërisht vetin që sapo e shkruajtëm navigation buttons. Atëherë te navigation buttons e shohim ku është kjo veti, ne mund të shohim të gjitha vetit me radhë. Navigation buttons, ja ku e kemi, edhe këtu neve na afrojnë dy opsione, yes or no. Në qovë se unë do zgjedh për shembull opsionin no, qa është kjo navigation buttons? Navigation buttons, është pikërisht neve na letë dukshme ose jo, ato kjo quhet botonat e navigimit, ku ne navigojmë nga një fush në një fush tjetër. Në qovë se unë do zgjedh opsionin no, do të zhduket pikërisht kjo gjë. Atëherë, edhe këtu do kishim dy opsione, yes or no, mund t'i bëja një copy-paste, po, mund t'i bëja një copy-paste, dhe unë këtu kam gjithër opsioni no, të navigation buttons, pra, shofim që ne nuk do kemi të shfaqë butonën e navigimit, shkojmë të opsioni form, view, shojmë që këtu nuk kemi asnjë shirit, shiritin e navigimit apo lundrimin e për formular nga një regjistrim në tjetër, ai është i zhdukur. Për ta shfaqur përsëri atë, shkojmë në design view, te navigation buttons ose butonat e kontrollit që themi ne për të kontrolluar kalimin nga një fushë në një tjetër ose për të krijuar një fushë të re e tjetër, për të kaluar te regjistrimi i parë apo te regjistrimi i fundit, na shpëton pikërisht navigation buttons. Klikoj te yes, shkojmë te opsioni form, te view, dhe ja ku e kemi të record, ja ku kemi pikërisht shiritin e navigimit, i cili në rastin ton është i shfaqur sepse është zgjedhur opsioni yes. Besoj se kjo gjë është e qartë. Klikoj përsëri me butonin e djathtë në design view dhe këtu shkoj në fletën përsëri property sheet. Shohim një veti tjetër. Ne nuk mund të shohim të gjitha vetit, ne kemi mjaft veti, por po shohim vetëm disa veti kryesore. Atëherë, një veti tjetër, shumë e rëndësishme dhe kjo përsa i përket dizajnit mund t'ishe për shembull vetia dividing lines, dividing lines. Te dividing lines edhe këtu mund na afrohen pikërisht këto dy opsione yes or no. Atëherë shkoj në design view, gjej opsionin dividing lines. Ja, në qovë se qëfar në shërben kjo, për qëfar në shërben kjo veti? Kjo veti në shërben që neve mund të lëmë të dukshme ose jo, pikërish vijat ndarëse në formular. Nëse në kornizën e kësaj veti e zidhet opcioni no, në formularin e ekzekutuar, nuk do të shihen vijat ndarëse, për shumë si që është ajo që shihet në fund formularit. Shkojmë në form view, dhe këtu nuk kemi më, si që është kjo vija e zetë në të kraun e majtë, nuk kemi më vija ndarëse. Po këtu kemi vetëm fush me një ngjyrë caktuar, pasi ne kemi ngjyrosur të formular, çdo element i formularit strukturor, ne kemi të formatuar me një ngjyrë caktuar. Dhe në rrasin tonë nuk kemi asnjë vijë ndarëse në fund, për shembull, të dividing lines. Besoj se është e qartë, shkoj përsëri në design view dhe dividing lines, unë e zgjedh yes. Një veti tjetër, mjaft e rëndësishme, pikërisht në opsionin format, do të ishte për shembull border style. Shumë e rëndësishme kjo. Border style, stilimi i vijave. Border style. Këtu ne kemi pikërisht disa opsione. Opsioni i parë te border style është pikërisht, unë mund të bëja dy ndarje këtu. Opsioni i parë të border style mund të ishte për shembull, mund të ishte opsioni non. Jo, mund të ishte, po është opsioni non. Opsion tjetër është pikërisht më saktë po i bëj njëra pas tjetrës, none, thin. Po e heqim të një, none, thin. Mund të ishte size able dhe në fund fare dialog.
border style, shumë e rëndësishme. Nan, çfarë shërben kjo veti? Kjo shë, vetina shërben eliminimin e plotë të kornizës ndryshuese. Pra, ne nuk mund të ndryshojmë dot kornizën. Thin, vendosja e vijës së hollë në kornizën, rrethuese, sizable, lejon ndryshimin e dimensioneve të kornizës, ndërsa dialog nuk lejohet ndryshimi për masave të kornizës e formularit. Ne mund t'i provojmë me radhë këto, atëherë, shkojmë dhe njerë pikërisht tek formulari ynë, në formularin tonë ne gjejmë pikërisht opcionin border styles, vetin border styles, ja ku e kemi, atëherë, këtu është zgjedhur sizable. Atëherë, në qoftë në të zgjedh opcionin none, këtu eliminohet korniza ndryshuese në mënyrë të plotë, border style none, shkojmë pikërisht në form view dhe shohim që neve këtu nuk mund të ndryshojmë ato asgjë. Formulari është në full screen dhe as nuk mund ta zvoglojmë, as nuk mund ta ndryshojmë. Ajo, ky formular është i pandryshueshëm. Dhe gjithë pamjen e monitorit dhe mund të themi që kjo veti faktikisht është mjaft e përdorshme kohët e fundit, sigurisht sidomos kur kemi të bëjmë aplikacione, pasi nuk e lejon përdorusin që të manipulojë dhe të ndryshojë, që mund të jetë edhe errore objektet e tjera në database, por ai përballet vetëm me formularin dhe nuk mund të ndryshojë dot në asnjë vend përveç në këtë formular. Pra shohim që këtu nuk, ja, kudo që të klikoj, nuk ndryshoj dot asnjë. Korniza, korniza që rrethon këtë formular, pra korniza e formularit është e pandryshueshme. Shkoj, klikoj me butonet jashtë, shkoj në opsionin Design View. Border style, nëse do zgjedh opsionin opsionin thin, vendose e vijës së hollë të kornizës rrethuese, pra kjo është fare e qartë, pra këtu kemi të vizuar kornizën rrethuese dhe ne mund të ndryshojmë pikërisht formularin, ja, mund ta zhvendosim, mund ta çojmë ku të duam ne. Besoj se është e qartë. Shkoj përsëri në Design View. Këtu në qoftë do zgjedh opsionin të border style, do zgjedh opsionin sizable. Këtu lejimi ndryshimit të dimensioneve lejon të ndryshosh dimensionet e kornizës së formularit. Atëherë shkoj në form view, zgjodh opsionin sizable dhe shohim që formularin, shikoni, mund ta ndryshoj në lartësi, në gjerësi, pra sepse kemi zgjedhur opsionin sizable. Edhe kjo varet pikërisht nga preferencat e përdorusit, ose ati që bënda ta bejzin, për shumë, në që se do që formularin ta ketë ridimensionushëm si pas shive të veta, të ndryshoj kornizën e formularit, a i mund të përdori pikërisht të border style si formularit, opcionin sizable. Shkoj në design view, një mënyrë tjetër, një opcion tjetër, dhe fundit fare është pikërisht dialog. Dialog nuk lejohet ndryshimi për masave të kornizës formularit. Atëherë, shkojmë në form view, dhe shohim që këtu është hequr pikërisht, janë hequr butonat e minimizimit apo maksimizimit, pra të restore, minimize, minimize, restore dhe maximize i kemi të padukshëm. Kjo për faktin e thjeshtë sepse formulari, në formularin ton pikërisht është zgjedhur opsioni dialog. Besoj se është e qartë dhe vetia border style është e qartë. Unë në rasin ton mua mjaft më pëlqen mjaft pikërisht opsioni i par none. Në këtë rast, në opsionin e par none, shkoj dhe njërë të form view, formulari zë në mënyrë të plot dhe unë nuk kam asnjë mundësi për të ndëryrë, për të mbyllur, për të restorizuar, për të minimizuar, etj. Përsa i përket me anë të butonave që mund të jenë të shfaqura në këtë formular. Pra, është besoj e qartë kjo gjë. Por, për arsye mësimore, sepse ne do manipulojmë me këtë formular, po e ndërtojmë në vazhdimësi, pra ne me duke ndërtuar atë, shkojmë dhe një në design view dhe mënyra që të lejon që të bësh ndryshime dhe të bësh testime të her pas e hershme është pikërisht opsionin, ne po zgjedhim pikërisht opsionin për shembull sizable form view është pikërisht ky opsion. Në këtë rast shohim që butonat minimize, restore dhe maximize
janë të shfaqura pikërisht në formularin ton. Mund ta minimizoj formularin, shikoni këtu, dhe mund ta maksimizoj përsëri. Besoj është e qartë kjo gjë dhe vetia border style është shumë dobishme dhe bën një lejon dhe bën një komunikim të drejtë për drejtë mjaft të mirë të dizajnit formularit me përdorusin. Veti tjetër, një veti tjetër është pikërisht control box. Control box, nëse të konizë e kësaj veti e zjetë opcionin no, gjatë ekzekutim të formalit në pjesën e gjatë lartë të saj, nuk do të paraqiten pullat. Për shembull, edhe këtu do kemi pikërisht të të RLC, të të RLV, kemi yes or no, shikojmë të fleta property sheet e në design view të, të formular y, shkojmë pikërisht të kë opcioni control box, shojmë, të da gjem control box, ja ku e kemi vetin, të control box po të shkoj, këtu në qëftë të zjetë opcionin no, shkojmë të view, dhe ne nuk kemi asë një buton të kontrolit të këti formulari, butonin e mbylljes, butonin e restore maximize, apo butonin e minimizimit, nuk e kemi të shfaqur, nuk e kemi të shfaqur në formularin ton. Besoj se është e qartë. Atëherë mund të shfaq përsëri, shkojmë në design view, control box ne mund ta zgjedhim me yes. Por si nën veti mund themi të kësaj vetie ne kemi gjithashtu vetin close button. Në këtë rastin ton ajo është zgjedhur yes, që ne mund të kemi të shfaqur në formular butonin e mbylljes, atëherë te close button. E njëjta gjë, këtu mund t'i bëja një copy paste pikërisht pjesës më sipër dhe këtu do vendos pikërisht vetin ose veçorin close buttons. Ja ku e kemi dhe këtu dhe njerë, shkojmë të ka formulari unë, ata që sa po zjodha, close button. Close button mund të lartë të dukshme se jo, pikërish butonin e mbylljes. Close, mjaftë të njohur. Close buttons. Pra yes or no. Besoj se është e qartë. Tërë, shkojmë të shkojmë pikërish të ka programi unë në Access, aplikacioni ynë në themi, atëherë, ne kemi lënë këtu close button yes, po vëta lënë no, shkojmë në form view, tek form view, shojmë që butoni i mbylljes është inaktiv. Ne vetëm mund të bëjmë restore, ose maximize, ose minimize, por vetëm close jo. Pra, është e qartë ajo që duhet themë. Klikojmë me buton e djathë, shkojmë në design view, dhe këtu close buttons, mund ta lërë në rastin ton, yes, për shembull, të mbylljes. Pra, që në mënyrë që neve mund ta mbyllim të formular, ta kontrollojmë me buton mbyllje. Në rastin ton, yes, shikoni, butoni me të kuqe kur harfoj masën e kaji, me kryq që kuq, mjaftë njohur, butoni i njohur close, ku mund të mbyll formularin që kam krijuar. Besoj është e qartë. Një veti tjetër është pikërisht vetia min max buttons, minimum, maximum buttons. Atëherë e shnoj edhe këtë veti. Min max buttons. Buttons. Pikërisht edhe këtu te kjo veti ne kemi disa opsione. Për shembull ne mund të thoshim none, ne kemi none, kemi min enabled, butoni minimum është mund të jetë aktiv,
mean enabled, mean enabled, und da kopioja këtë. Max enabled. Dhe gjithashtu një veçori tjetër do të ishte both enabled. Të dyja të shfaqura aktive. Bëj njëherë këtë gjë dhe të ndryshojmë min both. Këto opsione do të na shfaqen pikërisht tek opsioni tek min max buttons tek kjo veçori. Shkoj pikërisht te formulari ym, shkojmë në formularin ton dhe këtu zgjedhim pikërisht veçorin min max buttons dhe kemi zgjedhur opsionin both enabled. Të dyja janë të shfaqura. Nëse unë dua të kem të shfaqur vetëm butonin e maksimizimit dhe asnjë tjetër, atëherë kam zgjedhur pikërisht atë. Shkojmë në form view dhe shohim që këtu kemi vetëm butonin maximize dhe jo minimize. Pra minimize është inaktiv, maximize dhe restore është aktiv. Ja, është e vërtet kjo gjë. Design view, opsioni both enabled i ka të dyja aktive, opsioni minimum enabled view i ka vetëm minimum inaktiv, ndërsa restore maximize ka inaktiv, ndërsa po të zgjedh opsionin none, asnjë nga këta nuk jet aktiv. Klikojmë të form view dhe shofim që asnjë nga këta nuk do kemi aktiv përveç butonin close buttons. Besoj se është e qartë kjo gjë. Unë do zgjedh opsionin both enabled, të dy do jenë aktiv, form view, dhe në këtë mënyrë i kemi butonin minimize dhe restore maximize, të dy do t'i kemi butona aktiv. Pra minimizojmë dhe maksimizojmë. Besoj se është e qartë ajo që duhet të them dhe është e qartë kjo veçori. Një veçori shumë e rëndësishme tek opsioni format. Pra le të shohim dhe vetin moveable. Pra vetin moveable shkojmë diku më poshtë. CTRL-V. Edhe tek opsioni moveable, këtu fshim close buttons dhe shkruaj moveable. Moveable dhe kjo një veti shumë e rëndësishme, por me kësaj veti e përcaktohet lejimi ose mos lejimi zhvendosjes e formularit në pjesën ndryshme të sipërfaqes së ekranit. Kështu me zgjedhjen e opsionit no, pozita e formularit në sipërfaqen e ekranit nuk mund të ndryshohet. Dhe me të vërtetë shkojmë siç kemi vepruar me çdo veti. Design view, shkojmë pikërisht të opcioni moveable, këtu është yes, ne do zgjedhim opcioni no. No, shkojmë të opcioni form view dhe shofim që kudo që të klikojmë ne nuk mund të ndryshojmë dot pozitën me drag and drop pozitën e formularit në sipërfaqe ndryshme të ekranit. Ja, unë kam bërë restore dhe unë këtu klikoj tek shiriti titullit dhe nuk mund ta zhvendos dot formularin. Kjo për faktin e thjesht sepse vetia mjaft e njohur moveable është zgjedhur me tek vetia moveable është zgjedhur opsioni no. Pra këtu kemi parë këto disa veti tek opsioni format, caption, record selectors, navigation buttons, dividing lines, border style, control box, close buttons, min max buttons. E këtu mund të zgjidhja max buttons, close buttons, moveable. A ka dhe veti të tjera? Sigurisht që ka dhe veti të tjera, por parësyje kohë tani shikuesi e ka të qartë si veprohet me vetit, mjafton që ti provosh dhe të shikosh efektin e tyre. Le të shohim tani
veti të tjera, ne po shohim një veti, do shohim një opsion tjetër, veti të tjera tek opsioni data, te opsioni data. Atëherë pa humbur kohë, këtu zgjedhim opsionin data, falni. Data. Mund t'i bëjmë një formatim në prezantimin ton të opsionit data, unë po zgjedh një lloj teksti. Për shembull, po zgjedh këtë tekst. Pra, disa veti të opsionit data, që do të thotë të dhëna dhe ne do shohim disa veti. Shkojmë pikërisht tek formulari ynë, shkojmë në design view, zgjedhim skedën data. Data, format data. Këtu kemi disa veti, vetia e parë, siç po e shohim, tek vetia e parë është record source, record source. Atëherë në format këtu mund të zgjidhja një mënyrë paraqitje të pikërisht të këtij prezantimi, për shembull tek për shemb po zgjedh pikërisht këtë. Atëherë tek caption, heqim caption dhe këtu mund të themi vetin record record source record source. Kjo në këtë veti çfarë shohim në këtë veti? Në këtë veti ne shohim pikërisht, ja ku e kemi skedën data, forma jon record source. Ne shohim pikërisht fushat, emrat e fushave, sepse nga të cilat merren të dhënat tona. Pra në kornizën e kësaj vetie shënohet prej ku merren të dhënat e regjistrimeve që paraqiten në formular. Besoj se është e qartë. Shohim një veçori tjetër, order by, shkojmë tek order by. Order by ne këtu kemi shënuar kë kodi. Në order by veçori tjetër order by renditi prej nga, renditi sipas, mund themi order by na tregon se prej cilën fushë të marrim si fushë rendite, sipas cilës fushë renditen të dhënat tona. Në rastin ton ne kemi shënuar pikërisht fushën k kodi, ja pra vetia order by kemi shënuar fushën k kodi, domethënë të dhënat tona renditen sipas fushës k kodi, por të dhënat mund t'i rendis për shembull edhe sipas fushës lë titulli. Bie fjala, më thonë ndryshoj këtë dhe mund të them lë titulli ose mund të them k kategoria. Për shembull mund t'i rendis sipas k kategoria. E marrim k kategoria etc. Shkojmë edhe një herë tek formulari ynë, tek selektori ynë, shkojmë te order by paste. Dhe fusha si pas e cilës rendin të dhënat pikërisht fusha kë kategoria. Shkojmë tek view dhe duke naviguar pikërisht ne do të shohim që të dhënat të renditen si pas kategorisë. Pra të kë kategoria do jetë pikërisht renditja e të dhënave. Në fillim do fillojnë titujt dhe shkronjën ma afër alfabetit, shkronjën sa atë alfabetit, pastaj B e kështu me radhë. Pra nga në zhë, renditën pikërisht të dhënat si pas alfabetit, por në rrasin tonë dhe mejtë alfabeti do të mejtë alfabeti anglez, parësi shkronjët si pas alfabetit anglez. Për faktin e thjeshtë, sepse programi është dizenjuar dhe ka si një gjuhë default për caktuar pikërisht gjuhën angleze. Për këtë arsye, pra të dhënat renditen sipas fushës K kategoria. Besoj është e qartë. Klikoj në butonin e djathtë, Design View. Një veçori tjetër do të ishte veçoria për shembull allow edits. Çfarë realizohet në këtë fushë? Yes or no? Ne përmarim dhe njerë yes ose no,
Atëherë përmes këtij opsioni përcaktohet mundësia e lejimit ose pengimit të editimit të dhënave të regjistrimeve që paraqiten në fushat e formularit. Shkojmë në formularin ton. Opsioni data. Atëherë do të zgjedh pikërisht allow edits. Ja ku jemi. Pra, thamë dhe njerë, allow edits. Gjenë pikërish këtë veçuri, te allow edits, këtu është zjedhër opcioni yes, ne mund ndryshojmë të dhanat, por gjithë të do zjedhë opcioni no, ne të dhanat në formularin tonë nuk mund të ndryshojmë. Shkojmë në form view, dhe për shemë, gjithë të do të ndryshoj autorin, shikoni, ja backspace nuk më fshjeta si gjithë. Mund themi që kursori është i bllokuar, çfarë do që të bëj, të ndryshoj, të shtoj aty etj. Gjithçka është e bllokuar. Unë vetëm mund t'i shoh të dhënat, por nuk mund t'i ndryshoj. Pse? Sepse në Allow Edits është zgjedhur opsioni No. Besoj është e qartë. Atëherë, një veçori tjetër do të ishte pikërisht veçoria Allow Deletions. Allow Deletions. Deletions. Allow deletions. Edhe të kjo veçori të allow deletions, unë këtu mund të kem dy opcione zgjedhe, yes or no. Kjo opcion shfrytëzohet për të lejuar ose për të mos lejuar fshirjen e regjistrimeve të cilat janë vendosur në tabelë. Si veprojmë? Në qoftë se allow deletions unë për e zgjedhë në fani dhe njerë yes, nërsa allow edit do të alën no. No, në rastin ton, shkojmë në form view, dhe shofim që për sëri është e blokuar kursori, ne nuk mund të ndërrym do të nasë një gja, ja kam selektuar për shumë të dhen, ja delete nga tas tjera, nuk dhe pronë tasi delete, për faktin, sepse është zgjedhur allow deletion, është zgjedhur me yes. Ndërsa vë allow edits e ka opcionin no, pra këtu kjo kompjuteri nuk të dëlejoj fshirën e regjistrimeve. Besoj është e qartë, ajo që dua të shpreh allow deletions lidhet në mënyrë të pashmangshme me allow edits. Duhet që allow edits të jetë no, ndërsa allow deletions të jetë yes. Allow deletions yes me e shoqëruar me allow edits no, nuk lejon fshirjen e regjistrimeve. Por, një mënyrë tjetër, do të ishte pikërisht që do të dhe në këtë rasin ton, allow deletions, yes, dhe allow deletions no, dhe allow edits yes, ne mund të fshijmë regjistrime, pra e kundërta e vetisjes apo tham pak më përpara. Besoj është e qartë. Allow additions. Marrim një veti tjetër. Allow additions, edhe këtu un po i bëj një copy paste në mënyrë që mos të përsërisim gjërat dhe ndryshoj vetëm shprehjen e vetis. Allow additions. Additions, allow additions. Me anë të kësaj vetije me zgjedhjen opsionit no në këtë kornizën e kësaj vetije do të pengohet futja regjistrimeve të reja. Ne nuk mund të fusim dot regjistrime të reja. Pra, kjo ka një rëndësi shumë të madhe kush frytëzuesit i është krijuar mundësia shikimi të dhënave, por jo dhe plotësimi tyre me regjistrime të reja. Atëherë shkojmë në database-in ton, shkojmë të allow additions, dhe këtu do zgjedhim pikërisht opsionin no. Opsionin no, neve nuk mund të shtojmë dhe të regjistrime të reja. Dhe nga e vëmbre, tek shiritin e vigimit, butoni që shton një regjistrim të ri, ja ku është new blank record, pra new record ose blank record, butoni me një yll të verdhë me shigjet nga e majta, është inaktiv. Ky buton është inaktiv. Ne këtu nuk mund të shtojmë një regjistrim të ri. Dhe po të kaloj me butonat e navigimit, mund shkoj të regjistrimi i fundit, tet, por nuk mund të
nuk ku shkoj regjistrimi i fundit, pra last record, shohim që butoni next record është inaktiv. Pra kjo na tregon që neve nuk mund të shtojmë regjistrim të ri dhe kjo vjen si rjedhoj pikërisht e vetis që sa po tham pasi allow additions në shtimi regjistrimit të reja është zgjedhur pikërisht me kemi zgjedhur opcionin no të kjo veçorie besoj është e qartë dhe data entry futim edhe opcionin data entry atëherë data entry ne marrim pikërisht një veçori tjetër data entry përmes kësaj vetie përcaktohet se a të paraqitet në formular regjistrimi të ekzistuesit në disk ose jo në rastin ton nëse zgjidh opsionin no formulari hapet duke treguar edhe regjistrimet përkatëse ndërsa me zgjedhjen në opsionin tjetër formulari hapet sikur në tabelën përkatëse nuk ka asnjë regjistrim pra le ta shohim konkretisht në design view tek formular yn zgjedhim opsionin pra ata që sa po thash data entry te data entry ja ku kemi këtu no me opsionin no ne mund t'i shohim regjistrimet përkatëse ndërsa nëse unë do zgjedh opsionin yes, shojmë form view, shojmë që regjistrimet janë, por ne nuk i shojmë, ato nuk paraqiten në formular, janë shtukur nga paraqitja jon, nga pamja në formular. Atëherë, përsëri shfaqim këto regjistrimet, të jenë të dukshme ato në sipërfaqen e formularit, dhe kjo realizohet pikërisht me opsionin data entry no, form view, dhe shojmë që regjistrimet tani mund të shfaqen në formular. Mos të harrojmë, shkojmë dhe një në design view, ne ndryshojmë veçorit, allow edits, allow, përsa i përket allow additions, më fani, allow additions, këtu do zgjedhim opcionin yes, ne mund të shtojmë regjistrimet e reja, allow deletions, yes or no, këtë sa po e zgjodhëm, besoj se është e qartë, shkojmë në form view, dhe këtu, tani butoni shtim të regjistrimit të reja është aktiv po dhe neve mund të ndryshojmë regjistrimet tona po është e qartë pra gjithçka e kemi në rregull siç e kishim më parë atëherë këto ishin disa veti kryesore për sa i përket opsionit data një kategori tjetër ne tani do shohim pikërisht do shohim opsionin tjetër, event, një opsion shumë i rëndësishëm që lidhen me element programimi në VBA, në Visual Basic for Application, në programin Access. Në fakt, përdorimi i kësaj skede, themi ne, i kësaj kategorie tek eventet, tek property sheet, i përket një kategorie profesionistësh të database-it ata që kanë aftësi programuese në VBA. Por ne mund të shohim për shembull disa veti dhe shohim se si mund programojmë në VBA, për shembull një ndër to veti kryesore për shembull tek event është onload event procedure ku klikoj pikërisht në rreshën e onload shkoj pikërisht te butoni me tre pika dhe shohim këtu është programuar nëpërmjet privat subform load dhe këtë dyklapa na tregon që tu kemi një funksion të gatshëm dhe nsap ne shkruajmë pikërisht docmd.maximize. Ku kemi zbatuar një funksion të gatshëm i maksimizimit, prandaj neve formularët tanë na shfaqen pikërisht me formularët tanë neve na shfaqen pikërisht të maksimizuar, që do thotë që nëse unë shkoj të form view, ata zënë gjithë pamjen e ekranit, monitorit. Pra, një pamje mjaft korrekte dhe mjaft estetike, thotë mjaft e duhur. Atëherë, ne mund të shohim disa veti të tjera, shkojmë pra disa veti tek opsioni event. Pra eventet, themi ne, ngjarjet. Unë këtu pash pikërisht opsionin i parë që neve pam, ne do shohim vetëm dy veti sepse kemi të bëjmë me programim dhe për arsye kohë
Ne si e shtjafim idenë e programimit se çfarë ndodh me çdo element të formularit. Atëherë shkojmë tek te database-i ynë. Në database-in ton, pra në event procedure, shohim që ne kemi kaluar në editorin e Visual Basic for Application, pra VBA, dhe kemi pikërisht këtë program. File, close and return. Shkojmë pikërisht tek një veçori tjetër, për shembull, un pra këtu veçoria e parë ishte on load. Një veçori tjetër, për shembull, një veçori tjetër që mund të merrja un, do të ishte bie fjala after update. Një veçori tjetër është ku ne mund të ndryshojmë të dhënat pasi kemi futur të dhënat e reja, pasi kemi përgjigjur formularin, do të mund të dalë një njoftim. Por për të marrë diçka më të komplikuar, për shembull, po marr veçorin on error. Mirë, po marr këtë on error, marrim një veçori on error për gabimet, për shmamin e gabimet gjatë ndryshimit apo fundit të dhënave. Dhe shohim këtu, për shembull, un po them on error. Atëherë, le të shohim disa këto vetin on load e pam, le të programojmë në on error. Tek on error, un mund të shkruaj një nën program, themi ne në VBA. Atëherë shkoj pikërisht tek database-i. Tek database-i im këtu mund të zgjedh pikërisht veçorin on error, ja ku jemi këtu. Kur klikoj te on error, un kam një pull me 3 pika nga pas. Klikoj te pulla me 3 pika. Më hapi dritarja e njohur choose builder. Zgjidh ndërtuesin. Ne kemi tre opsione: macro builder për ndërtuar makrot, expression builder ndërtuesi i shprehjeve dhe code builder ndërtuesi i kodeve në VBA. Japim OK te code builder. Në momentin që un jap OK, më njëherë un dalim nën program te kjo veçori përkatëse private, pra privat subform, form error, data error as integer, response as integer, dhe ndërmjet kësaj hapësire private and sub, un këtu do shkruaj një nën program. Atëherë un shkruaj pikërisht këtë nën program dhe them on. Një sekonda. On error. Error on error. Go to. Dhe zgjedh një gabimi për shemb. Ne do shmangim pikërisht gabimin që futet së dhënave apo gjatë ndryshimit të tyre. Qoftë bëjmë gabime. Dhe këtu përcaktoj edhe një që quhet etiket apo labels, gabimi dy pika. Dhe te gabimi do them një mesazh, msg message box. Te message box midis dy thonjësave ne po programojmë në VB, në Visual Basic for Application. Atëherë ne themi kujdes. Pikçuditse dhe njëherë gabim. Pikçuditse. Gabim. Mirë, kam gabim. E këtu mund të thoshim të kontrollojnë. Të kontrollojnë. Kujdes, gabim. Të kontrollojnë vlerat. Kujdes, gabim, të kontrollojnë vlerat. Vlerat. Besoj se është e qartë. Ky duhet mesazh që të shfaqet ku neve bëjmë një gabim në ndryshim të dhënave apo në futjen. Dhe në qoftë se ne duhet të përdorim gjithashtu edhe një opsion tjetër. Nëse duam që kur jap OK, ku më del mesazhi të më kthehet pikërisht vlera në kutizën përkatëse të formularit tim, atëherë do të zgjedh opsionin undo. Por nëse duam që komanda undo të ketë efekt vetëm për formularin me të cilin lidhet nën programin në fjalë, ai do të shkruhet pikërisht me formën me.undo. Atëherë me, që është vetëm për formularin tim aktual, me.undo, undo shkruhet me.undo. Shohim që neve
neve na dalin pikërisht këto që quhen funksione të gatshme ose nën programe të gatshme, këto janë quhen funksione të gatshme, mi.undo dhe ne dalin pikërisht nga programi tani exit sub. Ky ishte një program fare i thjesht ku neve kontrollojmë pikërisht gabimet që të futin sa të dhënave apo të ndryshimit tyre. Për të ndryshimin ja save ose file close and return to Microsoft Access. Në momentin që unë kam dhënë këtë gjë, shohim që tek veçoria on error, na shfaqet pikërisht event procedure. Ne kemi shtuar një event dhe në këtë event ne kemi programuar në VBA. Shkoj pikërisht tek form view dhe këtu mund të ndryshoj disa të dhëna, për shembull tek fshik të çmimi në dollar dhe këtu mund të fus për shembull një të dhënë të tipit tekst, supozojmë. Atëherë po të klikoj në diku tjetër, shohim që do na dali mesazhi nga Microsoft Office Access. Kujdes, gabim të kontrollojnë vlerat. Pra, ne para arsyet programimi që bën pikërisht për formularin ton, nuk na lejon të futim vlera gabim. Ne kemi dhënë të tipit number, ku currency, në fakt, dhënë të tipit currency, pra që tregojnë vlera monetare, ndërkohë që kemi shkruar të dhënë të tipit tekstual. Atëherë, si pas programit që unë bërë për kontrolimin e gabimit, do ndali pikërisht këj mesaj. Ja, po, okej. Dhe vlera që ju futët ishe pasakt për këtë fush, kjo ishe opcion tjetër që na tregoj programi ynë, po, jo vetëm që na u korrigjua në mënyrë automatike vlera në fushën përkatëse, por, ajo ndodhë vetëm në formularin tonë, na riktheu vlerën e më përpashme. Jo vetëm që nuk na lejohet të fusim një vlerë gabim, por na riktheu vlerën e përpashme kur ne e dhamë OK. Pra, nuk na lejohet të ndryshonin pikërisht një diçka që ishte një diçka, një shifër për shembull, me një diçka tjetër, një diçka me një vlerë e cila nuk përputhet me tipin e dhënave të kësaj fushe. Besoja më qartë për sa i përket veçorive të fushave, ne kemi edhe veçori të tjera, po të shkojmë në opsionin në design view të other kemi disa veçoritë të tjera si që janë pop-up, modal, cycle, por të gjitha këto i lien për dërusit i provoj vetë, për shumë pop-up zgjedhurijes dhe modal zgjedhurijes janë mbështetjet të vetis që neve një formular të paraqesim në full screen. Në rast të kundër, formulari nuk do paraqitet në full screen, pra nuk do zinë të gjithë hapsirën e monitorit. Të dyja këto veti lidhen ngushtësisht pikërisht me shtrijen e formularit dhe gjithë gjërsinë e monitorit. Besoj se janë i qartë për këtë gjë. Një veçori të tjera, të gjitha këto veçori mund të përmbledhen pikërisht të all, të gjitha veçoritë në një formë, ne mund të kemi shumë veçori, çdo element gjë elementet caktuar në formular mund t'i përcaktohet një veti ose një veçorie caktuar dhe gjë element mund programohet në VBA. Po të rikthehemi te format, për shembull, dhe të zgjedhim një fush, për shembull, shkojmë tek date, shikojmë formatin e datës si e zgjedhur, day, month, year. Po shumë bukur, këtë format mund të zgjithja month, dhe day, në fillim të tregojshë muaj, pastaj dita, dhe day. Atëherë, shkoj të form view, dhe shojnë të data. Tani në fillim, njerë, të format, shkojnë pikërisht të date, në rikëthyë si që ishe, nuk e dhja i dhash save apo jo, month, dhe njerë day. Atëherë, save për gjëndryshim, view, po. Atëherë, shofim që tani data në vena ndrysh, shoj formatin, në fillim nga del muaj, pra janar, 01, dhe pasaj nga del ajo që quatë dita, nga të regon ditën. Një format europian apo amerikan, ndërko që formati datës, pra ne përcaktuam pikërisht tek vetia dhe njëherë tek date, fusha date
neve përcaktuam pikërisht, updateuam, themi ne, përditësuam formatin e kësaj date nga day day, pra dd/mm, month month, ja, u, pra years, në mm, dd dhe 4 y. Atëherë lëf përsëri siç ishte dhe këtu them dd, mm dhe ja, u, pra mm dhe u, day day, month month, year. Ky është formati i datës që unë kam zgjedhur. Decimal places e kam lënë auto, kemi gjithashtu opsione tjera si visible yes, mund për shembull visible mund ta lënë no. Shkojmë te form view, nëse zgjedh opsionin visible no, fusha që tregon pikërisht datën na delet padukshme, nuk është nuk shfaqet. Pra është e padukshme, sepse opsioni visible është zgjedhur me no. Shkojmë përsëri në design view, te visible, shkojmë tek zgjedhim, selektojmë këtë fushë, atëherë visible, dukshmërinë e lëmë me yes. Pra të dukshme, shkojmë në form view dhe në rastin tonë përsëri data na kthehet e dukshme. Besoj se jam i qartë ku çdo fushë dhe çdo element mund t'i caktohet një veti e caktuar. Kjo tregon që në formularët janë mjaft dinamik dhe ne nëpërmjet tyre mund të krijojmë programe, pra jashtëzakonisht të bukura dhe me mjaft efikasitet që lidhen këto programe me fusha të ndryshme. Miqtë dashur, ky ishte mësimi për sa i përket vetive të formularit. Për sa i përket vetive të tjera, të cilat janë të shumta, duke patur parasysh edhe vetit që unë para shtrova dhe që provova disa veti për elemente ndryshme dhe për formularin tim, ju mund të provoni dhe vetit e tjera dhe duke praktikuar ato dhe duke parë efektet e tyre në formular. Faleminderit që më ndoqët, miru të akofshim në mësimin tjetër që ka të bëj pikërisht me objektet e kontrolit në formular. Mos harroni që të bëni subscribe dhe like, në kanalin tim në YouTube channel, por që të vizitoni gjithashtu edhe website-in altininfotech.com. Vizitoni këtë website, është lidhur kjo platformë, është lidhur mjaft ngushtësisht me kanalin dhe kjo platformë duhet të thënë se ka ndryshuar. Duhet të theksuar se kjo platformë ka pasur një ndryshim total, qoftë në dizajn, qoftë në koncept, është bërë një platformë moderne. Dhe duhet të theksuar gjithashtu që është dhe në ndryshim të vazhdueshëm. Kjo platformë gjithashtu është e lidhur dhe me kanalin tim në YouTube channel. Pra në YouTube channel, ju lutem subscribe dhe like për mësime më të mira dhe më efikase. Besoj se jam i qartë. Dhe njëherë miru pafshim dhe miru takofshim në mësimet e tjera.